Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë si të gatuajmë bukën në kushtet e shtëpisë, pra bukën e grurit. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam marrë 1 kg miell gruri, 500 ml ujë, 10 gram maja buke, 10 gram far chia dhe 10 gram far susami. Dhe kripen gjithashtu që është prezent. Këto dy fara të susame dhe chia, unë ja u rekomandoj që t'ja hedhni bukën sepse rritin ndjesinë e ngopjes, pra nuk konsumojmë shumë bukë dhe njëkohësisht ndihmojnë në tretje. Vazhdojmë nga puna. Uji është i vakët. Hedhim majan e bukës tek uji, e trazojmë, kemi thënë sepse këta dy përbërës duhet që të veprojnë me njëri tjetrin. Do hedhim 1 lugë gjille krip, jo shumë të mbushur pra. E përzim kripën me miell në mënyrë që mos të binë direkt në kontakt me majan e bukës. Dhe vazhdojmë avash avash ta trazojmë. Pothuajse është njësoj sikur kur ulim byrekun. Pra pasi e kemi përzirë me lugë për disa minuta dhe është bërë në këtë mas, tani do ta përzim me dorë. Në brumin ja u rekomandoj që ta bëni gjithmonë me dorë, sepse ngjishet më mirë dhe bëhet më njëtrajtësisht pra. Siç e shikoni, pra brumi është bërë shumë i mirë dhe do të ngjeshet derisa nuk ngjitet fare tek duart, e shikoni? Dhe nëse keni dëshirë, mund ta bëni edhe tek tavolina e gatimit, ta ngjeshni për 10 minuta. Tani nuk ka nevojë më. Siç e shikoni, nuk ngjitet te dura fare. Kjo është përfundimi i recetës. E bashkoni dhe e bëni në formë të rrumbullakët. Ja pra, e shikoni? Brumi është bërë shumë i mirë. Do ta vendosim tek tosi. Unë e kam apostafat tasin sepse gatuajnë gjithmonë në shtëpi, por nëse nuk e keni tasin që është apostafat për bukën, mund të përdorni një që keni në kuzhinë dhe do ta lini për 2 orë, do ta mbuloni me qese. Unë do ta mbuloj me kapak dhe pas 2 orësh do ta shikojmë brumin sa është rrit vëllimi. Pra do të rritet 3 fishi i brumit në fillim. Ja, pra të dashur miq, pas 2 orësh brumi ka arrit në këtë stad. Pra është 3 fishi i brumit që kemi vendosur në fillim. Tani kemi lyer tepsinë që do ta vendosim. E kemi lyer me vaj dhe tepsia e bukës nuk lahet, sepse duke u djegur vetvetiu lëshohet buka dhe nuk ngjitet asnjëherë për tepsi. Ja u rekomandoj edhe ju që tepsinë e bukës mos ta lani. Tani e marrim brumin. E tundim kështu siç po më shikoni mua. Është bërë shumë i mirë. E ngjeshim, tamam si brumin e brekut pra. Nuk e lëm kështu me këtë fryrën që e ka marrë në tavë, sepse do ta vendosim edhe një herë tek tepsia që të vinë. Pra do ta ulim volumin komplet. Do ta ngjeshim siç e ngjeshim brumin e brekut. Dhe tani do ta bëjmë në kuleç. Unë i bëj kuleç të vegjël për tepsinë që kam, ju ose bëni kështu siç e bëj unë, ose mund t'i bëni si pas dëshirës për tepsinë e juaj. Dhe i ngjeshim tek tepsia, sepse tepsia është pak e lyer me vaj dhe bën më kollaj, nuk ngjitet pra. Në këtë mënyrë origjinal si kulaçën e brekut. Dhe vendosim tek
tepsia njëri pas tjetrit. Ja, pra të dashur miq, thash i rregullova edhe në tavolin, por edhe pak tek tepsia. Tepsinë e kemi lyer me vaj dhe i kemi rrotulluar të gjithë kulaçet kështu në mënyrë që të njomen me vajin e tepsisë, që mos t'i hedhin vaj tjetër. Ju po dëshirut me fuçe, mund t'i lyeni të gjithë sipër dhe pasi t'i keni lyer, t'ja hedhni fara të susamit dhe të çijes. Sepse e tham edhe arsyen pse ja hedhin, ndihmojnë në tretje dhe ta japin ndjenjën e ngupjes. Mund të njomni edhe me pak ujë nga sipër, shumë pak, vetëm thjesht sa për të lyer, por unë ja u rekomandoj modelin që e bëj unë. Pra të hedhni pak më tepër vaj tek tepsia dhe gjatë kohës që i keni bërë gati kuleçet, të njomni në dy anë. Në qoftë se është gjithmonë ambienti i ngrohtë, këto do të vinë më shpejt dhe të mbushet komplet tepsia, do të shikoni. Ja, pra të dashur miq, pas 1 ore e gjys, buka jon ka ardhur në këtë stad. Do ta vendosim ta pjekim në furn në temperaturën 250 gradë për 30 minuta. Nëse keni dëshirë, mund ta lëni edhe më tepër të fryhet. Nuk prish punë, por jo që ta lëni tepër, që të ulet brumi. Këtë do ta keni shumë kujdes. Ka dhe metoda tjera të bërjes së bukës në kushtet e shtëpisë. Brumi mund të ulet më i hollë dhe koha e ardhjes së brumit është edhe më e shkurtë. Por kur brumi është i ngjeshur si brumi i byrekut, buka del më mirë, por don kohë më tepër për të ardhur brumi. Pra e vendosim në furn në temperaturën 250 gradë për 30 minuta. Ja, pra të dashur miq, fiks pas 1 gjysore, buka jonë është e gatshme pra. Është pjek shumë mirë dhe nuk ka asnjë ndryshim nga buka që blihet, vetëm është edhe më shishme. Ja, pra të dashur miq, edhe buka ka dalë perfekt. Ju rekomandoj që ta lini të ftohet para se ta konsumoni, sepse kur del nga furra është pak e butë dhe duhet që ta mpin lagështirën. Ju mund ta konsumoni edhe të ngrohtë, se çuni im, me thënë të drejtën, e don bukën sa po ka dal nga furra. Por unë ju ja u rekomandoj që ta servirni të ftohtë. Ja, pra të dashur miq, kjo ishte receta që unë përgatita sot për ju. Dhe duke shikuar këtë bukë si unë e kam përgatit, mendoj që ju do të gatuni që nesër në shtëpitë tuaja. Duke ju falenderuar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni të më bëni subscribe të kanalin im dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Mirupafshim, shihemi së shpejti në videon e radhës.